Zote kryeministër si ndjeni? Çdo gjë në rregull. Asnjë problem. Mendoj që është një ditë fantastike për faktin se jemi shiruar nga një barë shumë e madhe, barra e përgjegjësisë për të mos lejuar që shqiptarët mbeteshin në radhë dhe për të mundësuar që pavarësisht se Shqipëria dhe rajoni ku ne bëjmë pjesë nuk u përfshi në skemën e furnizimit me një hershëm, të fillonte me sa më pak diferencë kohë nga ata cilët kanë edhe gurin dhe arën në dorë dhe i marrin vendimet dhe bëjnë dhe furnizimet. Dhe faktikisht, kjo dispozitim pak fare javor në kohë, është vërtet një lehtësim shumë i madh për mua. Tani shqiptarët mund të presin pa ankthin që a do vi vaksina, a do vi vaksina, a do vaksinohen, a do vaksinohen, dhe nga ana tjetër, sigurisht që vaksina nuk është e detyrueshme, por është shumë e qëllueshme dhe duhet të shlirohen nga marrëzitë edhe nga helmet e burimeve që i furnizojnë me teori konspiracioni, se të është sigurt që vaksina nuk i bën ilirët viking apo aziatik. Ilirët mbeten ilirë, vikingët nuk vinë përmes vaksinës dhe po ashtu është sigurt që nuk futet chip në trup për të përgjuar thashëthemet e kafeneve. Kosovës pati siguruar ndëtimin dozat e para dhe ju kërëminisë të rëndëpohet se një pjesë të dozat e tja falin të Kosovës. Êshtë vërtet. Në ngele neve këtë doza apo të shkojnë dojtë Kosovës? Mos ki me rakë se nuk do ngelesh pa gjë ti edhe nuk do ngelesh pa gjë asë kush, por për mua është shumë rëndësishme që edhe në Kosovë, pavarësisht se ne nuk e zgjidhim dot problemin që ata kanë, pasi ende nuk kanë siguruar vaksinën dhe presin siç do të prisnim dhe ne apo tjerë Covaxin, që është një platformë që nuk dihet se kur do të fillojë të jetë funksionale, të mund të fillojë të paktën në frontin e parë, aty ku është Via Zjarrit, në spitalin Covid të Prishtinës tek infektivi. Sigurisht doza që ne mund të japim Kosovës u venisur në javë arshme janë simbolike, por shumë rëndësishme e që ne në këtë rast të mos mendojmë si Bashkimi Evropian, për mendojmë që nuk jemi vetëm ne, janë dhe tjerët, dhe mbi të gjitha Kosova dhe Shqipëria, Shqipëria dhe Kosova janë një, edhe në gëzim, edhe në hallë. Kështu që nëse ky është një hallë, atëherë këtë hallë ne nëse nuk ja zgjidhim dot, patjetër jemi të detyruar të ja uqajmë vëllezërve dhe motrave tona në Kosovë. Urdhëro? A një pashë vaksinë? Jo, radhën për vaksinimin normalisht e ka Saliu kur të hymte moshat e të i thyra. Një pashë.